Keni pas dje? A pësha? Se sa që se përgat për timi nuk është qashtë, atër se këtë probleme për ty për disa prej, qafë se më një këptu që angleza, atër të shtë mund të folë, pa të këtë më një rëndë. Që është anglisht të folë? Qafë se është problem për... A është problem për dikon nëse folit në anglisht? Jo. është? Okej. Pina, të vazhdojmë. Shqepa? Okej. Falënderit, me emra Magjedve, unë jam Fatmir Suri nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile. Po e nisi me këtë pyetjen e fundit, besa në fakt inputi jonë i vazhdueshëm me shkret në raportin e progresit në fakt nuk po quhet për raporti i progresit, por vetëm raportet e shteteve, sepse nuk dihet a do të ketë progres apo jo. Do të matet gatishmëria e vendeve drejt kritereve të antarësimit, na inkurajon me punu edhe me vazhdu, me qenë se i vretën disa paragrafe tana që ka qenë inputi jonë, mendimi jonë, edhe është reflektua aty, dhe i cili na jep tash për vitin në vijim, do të thonë hapësirë për me punu, edhe me arrit së bashku qatë objektiv që e ka parashtru Komisioni për qeveri, është për konsultime publike në politikë bërje, edhe për përdorimin e standardeve minimale në politikë bërje. Dy gjëra konkrete që i pamë, dhe kjo tash, që shë tha dhe Thomas, dhe më thonë, bëhen obligative për institucionet tona, në mënyrë që ne gjatë viteve vijim zbashku kur t'i zbatojmë, mund t'a shënojmë si progres, më shumë progres i mirë e kështu me radhë. Fatmirësisht që strategjia edhe mënyra e prezentimit të këtij raporti ndryshoj, për ndryshe sonte është dashur me folë për dështimin e kredibilitetit edhe të peshës së raportit. Me mungesën e perspektivës së antarësimit për disa vende, Kosova, Bosna, Maqedonia, ky raport, gati se po shndroi në një prej raporteve të rregullta që disa organizata tjera e bëjnë. Por dallimi, për shembull, në gjatë vitit, përmes dialogut të PSA-s, procesi stabilizim asocimit, i përcjellim këto reforma, secili prej shoqërisë civile merr pjesë në grupe teknike para se me mbajt takimin me qeverinë dhe pak a shumë e dinë se cilat janë vërejtjet kryesore, ku është progresi, ku po përafrohet legjislacioni. Por pastaj kemi edhe një grupë të raporteve tjera që janë po ashtu paralel, që botohen gjatë vitit. Kemi raportin e transparencës, International Freedom House, indeksin e Bertelsmannit, raportin e Doing Business, dhe shumë raporte tjera, të cilat një farforme i përdorë dhe Komisioni Evropian, por pesha e këtij raportit është vetëm në rast se ekziston perspektiva e vërtetë e antarësimit. Dhe me mënyrën e prezentimit të re që sot Komisioni Evropian na e prezentoi, e ka adoptuar para disa muajve si vjet, na jep shpresë që përsëri do ta kemi një raport të rëndësishëm për me vlerësu këtë proces. Diçka interesant që e vlerësova unë personalisht është që strategjia e zgjerimit po del shumë më e fuqishme se raportet individuale. Përpara kemi pas strategji të zgjerimit 1 ose 2 vjeçare. Tash kemi një strategji e cila përfshin tërë mandatin e Komisionit Evropian dhe si e tillë vendeve ju përgatit edhe mundën vendet të cilat synojnë antarësimin me prioritizu reformat në vend në bazë të kërkesave të fundamentals first, ose të kërkesave prioritare. Dhe kjo e bën sundimin e ligjit, drejtat themelore, reformën e administratës publike, zhvillimin ekonomik dhe bashkëpunimin rajonal, që janë si kritere afatgjata, 4-5 vjeçare, qeveritë e vendeve tona me u fokusu në arritjen e këtyre kritereve, sepse këto do të jenë të parat për të vlerësuar ose më të rëndësishme. Ajo që është e mirë që vazhdon fushëzimi ose regata principal varësisht nga arritjet personale të vendeve, dhe kjo më smiri ka tregu me rastin e Kroacisë që në momentin kur kemi këtë fushëzim individual, jo në pakët të shteteve, disa shtete mund të lëvizin më shpejt.
Në të kaluarën, mundësia e leximit të raportit ka qenë sipas dëshirës. Qeveria e ka lexuar aty ku i ka pëlqy, opozita e ka pëlqy aty ku i ka pëlqy, shoqëria civile ne e kemi lexuar siç kemi dashur, mediat e kanë lexuar ndryshe, qytetari s'ka ditë me lexuar. Në fakt ky është problemi i raporteve të progresit, janë të thata dhe teknike dhe gjithë ne, sidomos ne nga shoqëria civile dhe mediat, kemi punë për bërë për me i zbërthy se çka nënkupton ky raport për qytetarët dhe nuk është as pak e lehtë. Në fakt jemi edhe duke kërkuar edhe nga Komisioni Evropian, edhe nga shtetet anëtare se si ta prezantojmë më lehtë, më të lexueshëm se çka nënkupton pak progres ose shumë progres në prokurimin publik ose në statistika ose në kontrollin financiar. Për qytetarin ka qenë gjithmonë e vështirë. Ndërlidhja në të kaluarën para sotit, ndërlidhja e dialogut me Serbinë dhe procesit të integrimit të Kosovës me integrimin evropian ka sjellur në 2-3 vitet e fundit një raport në gjuhë politike shumë të balancuar, si për Serbinë ashtu edhe për Kosovën. Dhe ky ndryshim është reflektuar në kapitullin 35 të negociatave për Serbinë, te ne për MSA-n, por nga sot ka shpresë që mund të lexohet duke u bazuar në arritjen e këto 5 shkallëve ose 5 kritereve që i përmendi Tomasi. Në fakt çështja e re e Komisionit Evropian është e mirë, nuk e di mende është më e mira, sepse është pilotim dhe është hap vetëm për disa. Në fakt kjo çështje duhet me u shërbëruar shumë shpejt prej anës tonë në disa kolona, nisoj siç ka qenë rasti me udhërfysit e vizave dhe me pa krahasimin me vendet. Pajtona plotësisht me Valonin që nuk e kemi start linje të gjithë të barabartë, por megjithatë na jep ndoshta motiv për me i kry reformat në vend dhe për me përcjell punën në këto sektor se qysh po shkon gjatë viteve. Sidomos me rëndësi do t'jetë që në të kaluarën për Kosovën nuk është bë matja ku qëndrojmë në raport me përmbushjen e kritereve të gatishmërisë për antarësim, por vetëm është bë vlerësimi i progresit për vitet e kaluara. Kjo është risi për ne nga ky vit dhe diçka që është shqetësuese përgjithësi për pakon është merr kompozitet nga sot e një muaj. Do me thonë, tash do të flasin për këtë, ka shumë aktivitete, por ajo që duhet bëhet dhe do të bëhet, besoj nga institucionet, nga ministri, plani i zbatimit të rekomandimeve, afat shkurta dhe afat gjatë. Por na kemi pastaj edhe planin kombëtar për aprit të legjislacionit, e kemi edhe TIMS-ën, plani i implementimit të zbatimit të MSA-s, dhe shumë shpejt një plan, po e mbyt një plan ose disa reforma, duhemi me qenë të kujdesshëm se si po integrojmë gjitha këto rekomandime, të cilat në fakt çojnë ujë në të njëjtin bunar që është antarësimi, por vështirë po e kemi me përdor dokumentin gjatë tërë vitit, sepse lajmi po e mbyt lajmin edhe dokumenti rastësisht po e mbyt dokumentin këtu në Kosovë, s'paku ne nga shoqëria civile kështu po e shohim. E fundit, shkallët e vlerësimit, po mendoj që janë shumë të mira, nëse përdorën mençur nga ana jonë, mund të jetë instrument që ta përmirësojmë transparencën edhe llogaridhënien jo vetëm nga qeveria, por edhe të kërkojmë nga Komisioni Evropian një vlerësim strikt dhe ferm, i cili ka munguar në disa raste, të cilin ndoshta mund të në diskutime, dhe ne si shoqëri civile na jep një hapësirë shumë të mirë për me monitoru. Qoftë Komisionin Evropian se si po e bën vlerësimin, duke e krahasuar me rajonin, qoftë qeverin si po performon në raport me obligimet që na janë dhënë në raportet paraprape. Do ta bëj një pyetje që e bëna e Valonit. Nëse Kosova nuk mundet me apliku për antarësim pa marrë parasysh çka bën, sa është i vlefshëm progresi ose matja e progresit drejt antarësimit
nëse një diçka e tillë nuk ekziston në Kosovë. Edhe çka është roli i shoqërisë civile për mbajtjen e qeverisë në këtë rast përgjegjëse, nëse, do të thonë që ajo qëllimi përfundimtar thjesht nuk është realitet në Kosovë. Unë i përbezoj institucionet tona për motivin edhe vullnetin që e kanë, po në anën tjetër për ne nuk ish dasht me e kisha haru në fakt procesin e antarësimit, nëse neve na përmirëson cilësinë e jetës, rregullimin statistikave, prokurimi publik, luftimi i korrupsionit, a na duhet neve apo i duhet shtetit për antarësim? Na mundemi me qenë edhe nesër antar, po me i pas shumë keq punë, ose e kundërta, me i pas shumë ma mirë punë në këto kriteret ose në zbatim të legjislacionit, por mos me qenë antar, as mos me pas perspektivë. Kështu që se kësha të pasë. Okej.